Qenke bërë bukur sot, të gazetarët thumbojnë Alketa Perenja si reagon mjekja. Pamjet që shihni tregojnë momentin kur mjekja onkologjikut Alketa Pere hynë në GKKO për të shmangur kontaktin me gazetarët. Pere, si që duket, kishte zgjedhur të vinte të syze, por edhe të fliste në telefon, ndërsa nuk nguroi që të buzëqeshte para kamerave. Gazetarët nga ana tjetër kanë thumbuar mjekën pas kritikës kësaj të fundit, se në raportimet e tyre dhe kronika i kishin nxjerr një foto shumë të keqe. Qenke bërë bukur sot, dëgjohet teksa thon gazetarët, ndërkohë avokati i saj pas tyre komenteve nuk nguroi që të falenderonte gazetarët. Sot GKK shqyrton masat e caktuara për 7 mjekët dhe infermierët e onkologjikut.